Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike njoftoi sot për 5 raste të vdekjeve dhe 288 raste të reja me koronavirus në Kosovë. Në njoftim bëhet të ditur se gjatë 24 orëve janë shëruar edhe 256 pacient. Numri i të vdekurve si pasojë COVID-19 ka arritur në 1471, ndërsa raste aktive me virusin mbesin 5879.